Mirë mbrëma shikues të dashur, uroj që keni kaluar një javë të mbarë edhe sot është e premte. Edhe kjo ditë besoj që ka qenë e mirë për juve, tash është mbrëmje, keni kohë me u relaksu, edhe jeni në shoqërinë e emisionit Një Natë së Bashku me mua Margaretën dhe Bendin e TV1, pa cilët besoj që ky emision nuk ishte më qenë shumë i përmbushur. Këtë emision, si çdo mbrëmje tjetër, e fillojna me rubrikën e TikTokut, më pas me storje të përgatitur nga Valerina, të ftuar në studio me cilët edhe në fund do luajmë një lojë, e në fund edhe performancën e tyre, e më pas pjesën e dytë që po e lënë në pjesën e dytë emisionit. Pa unë përkohë, po fillojmë me TikTokun e më pas do vazhdojmë me Roa dhe ashtu siç edhe i Ceka. Jemi rikthy në studio, por para se me shiku storjen e radhës, po e provojmë edhe njerë fatin me patës, e kësa i here po e thras frontinën, masi që djemë të gati, gati kejti kompas. Hajde frontina, le të shojmë sa fat kiti kësa i radhe. Sa mirë po e trajtojnë djemë të e vendit. Një mrava. Për që ata thëmë një qërshia ambitorte, se të kena veç një. Kanë veç një sëvërë ku këna dy. Arrova. Qështë kamë sëtë mas pari? Mirë, mirë edhe one që të me juve po knaqna. Edhe që shetë e kam fillim të emisioni që qërë që ju kamë se me të vërtet pa bendin se disa i shkojnë emisioni i kompletum. A pe provëm fatin së gjedhe një patas edhe le të shojnë qa poftën. A më bërësh më mojë? Po, po. Ska lidhje. Sa e mirë është kjo zhurë ma kur qelet, pa tose. E, kërë gratë, sa lja ma mirë. A jetu po, anaj sa në të? Kështë kështë zhënë. Kështë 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 edhe mi. Hajde. Shala. Shala, jo lojtarë të bu. Cili lojtarë që lojty? O, jo, loja përfitore, wow! Hajde tash, po mdo këtë Valdrini e ka aplikacionin. Hajde, Valdrin. Qipsa të falë të kofshin, se duhet edhe bendi me i hongër bashkë. Se mund kanë metë edhe dy mirjen. Skana, jo? Nga kamera të lute. Nuk fitove kur gjohë. Hajtë të pak të në bilet e kishe fitu një lojtarë që ashtu të bukur. Falemderit shumë Frontinë, i shala kifat herën tjetër, se të thrasa tërë. Pas kësaj loje me Frontinën, uroj që edhe ju po e provoni të pak të në shtëpituaja dhe uroj që diçka keni fitu. Ne po vazhdoj me storjen e radhe se më pas do kemi tëftuar në studio. Iri në mosh, por që kjo nuk e ndalon për të ndjekur ëndrën e ti. Për kundra zi, qysh në mosh të re, sukseset e ti nuk kanë të ndalur. Është kjo këngëtari e reperi Iri nga Gjilani i njohur me nofkën Uki, i cilja ka mësyr estradës sonë.
me muzikën fillu, më në thonë 2018, projekta ma përpara kom pasë shkollë fillora, më që jo që jënë konë publiku me në YouTube, në atë kohë konë Facebooki, tani mas në kohë kem fillu me projekte për YouTube, me 2018 kem startu dhe retarë si emnalë, ta është shumë a profesionale dhe jem të startu shumë mirë. Me arët jo morë dhe shto me sport, me basket, po kështo na i punë, me specifiku jo. Më thonë veç me muzikë, pe i shkollës mes me tamë në kështu mina me muzikë. Hapat e ti të parë në muzikë ishim përmes rrjeteve sociale, ku filloj të bënte këngre, por që nuk u mjaftua me kaqë. Synimet e ti ishin më të mdha se kaqë. Dëshira u konë, jem konë me vlonë të nejtë, e kanë ditë gjithë që më shkruj tekstet, repovat, i kumë repovat e shumë, në shkollë, më hollë, në kera, dhe më thonë, dhe më kanë thonë, gjithë qysh dush me publiku një freestyle, kem fillu me një freestyle në Instagram, dhe nuk e kem nalë më. U pritë shumë mirë për atërit më, dhe nuk e dhja e moj me në të parë, nuk e shumë mëte, dhe më thonë, se qatë kuj kumë i patan publiku që 4 hotë freestyle në Instagram. Një vendim që të cakton të ardhmen, gjallë dhe reagimet të shumëta, e sidomos nga familia. Uki e kishtë të qartë vizionin e ti, por kjo nuk do thotë që të gjithë e dinin se qfar po zihej në kokën e ti. Familia më kam pritë shumë mirë. Përkrojën më të mollë e këmë posë për familjes, gjithmonë më kam qëty, e kam ditë në edhe pak me shkollë, gjithmonë një më konë studia është, e këmë do pak shkollën, studion, gjithë ka shumë ka shumë ka studio, për e kam pritë shumë mirë, dhe gjithë prëndin me thonë që gjithë familje dënë që fëmija i tëne me gjithë talentin, dhe unë jo këmë tregu, e kam po punën edhe më kam përkrashëm. Pe presin shumë mirë, se edhe në qytetë finalin, apo prindi ukit, edhe të shëpër njën krenarë, dhe që kjo është një prej qëllimë më fëmija, me i bo krenarë si gjithë. Uki vjen nga qyteti Gjilanit, vend kyç që edhe njihet për hip-hop, ndoshta kjo bëri që edhe rrugëtimi i tij të lehtësohej paksa. Gjilan gjithmonë u kon rap hip-hop, kështu që për gjithë gjilanxhit respekt, asë nuk e kam na idhuj me specifiku, gjithmonë im kon vetja, e bëj muzikën vete, sidomos për Gjilan trap. Gjilani u një gjithmonë me hip-hop, ju morru me një frima tre, trap edhe. Edhe më ka pritë shumë mirë dhe Gjilani, po. Fillimi një rrugëtimi të ri të përball me lloj-lloj reagimesh, që jo çdo herë mund të jenë më të mira të mundshme. Po normal, komente negative ka gjithmonë, por komentet negative soj për këtë anës muzikore i marrë me shumë sportivitet. Se gjithë mi nuk ka dhe një koment, kur është negativ, mund është me bo pak ma mirë që të, e pranoj shumë mirë dhe falem dirit e për komentet negative se do me thonë kam përmisu. Hyrja në botën e muzikës ishte sfit në vete për Ukin. Talenti ishte diçka e domosdoshme, por që krahti duhet edhe përkrahje. Për fillim ka mbështet shumë skive, që e përshëndet shumë agon amiga, ka pos shumë artista tjerë që jenë me emër, po falenderit ata që më kam përkra, po edhe ata që së më kam përkra. Se ata që së më kam përkra, për shopin më vetë ku janë, edhe ku jam, edhe. Po dhe një artist tjerë, edhe po ja unon hezin me kongë. Me emra së po fulli, veç shmëj me thonë që kur ka dhollë konga uki larkë, 90% e estratës të ka shkry. Po në apet që gjithë i respektoj gjithë estratën edhe. Jëm i hapër me gjithë për bashkëpunime. Ai në skenë njëhet si Uki, por një gjë që ka futur në mëdyshje publikun është nofka e ti, e cila ngjason me një prej artisteve kosovar. Në kohë ju morë shumë e sëpër dhe me basket dhe bëksë dhe një, fremo që ashtu si Uki, ata në Gjelan e din krejtë. Që që të kam jetë Uki, Uki, pjallojnë pikpytje publikut me gjithë vetë, se emrin e vërtet, fakt nuk e kumë bo publik kërë. Pjallojnë publikut me gjithë, që aj që e gjenë emrin e vërtet edhe ma shkru në komend, ka me post me shpërblim për me jam. Një dark me Ukin. Ate, po shpresoj më konë femër personi që e gjenë emrin. Kënga e ti më e fundit e tituluar, pa ty, është pëlqyer shumë nga publiku, e kjo ka bërë që Uki të mos ndalet. Mas pari faleminderit gjithë për supportin, familjes, shoqërisë, rrethit, juve, portalet, gjithë, është u prisë shumë mirë, ka jetë shumë mirë. Në më thonë, ma pak se 3 ditë, jonor për me 50.000 shikime,
Që që është të jetë shumë mirë, ma mirë se projektet e kalu me gjithë dherë, po vi shumë ma fërt. Që që falenderit shumë. Në fakt, generalor, këtë tak jem konë shëk mas shuk edhe tupi kafe, shkoni shumë e që të bashkëpunim, pëse s'pe provane edhe unë ja kom kalzu punën tem, do me dhonë 2000 tekst e i kom të shkryume, krejt komplet edhe, se cila ma e mirë se tjetra. Si duket, Uki nuk po mjaftohet me suksese, a i ka përvjelur mëngët për gjëra të reja. Projekti i radhës do të jetë një remake që pritë të rëmbej zemrat e publikut. Se boj publike, e kem një super remake, është një kongë e vjetër, që nuk është konsumu ose nuk është përdor, kena me bo publike për platforma që është Instagram dhe TikTok. Këto dyja ka me dalë, ka mu lansu, është me videoklip, është i kry një gjithë projekte, dhe shpe presim me lansu. Deri në fund vjetore delë. Më së pëmë edhe maksimum dhe dhe dashni edhe që unë e kom dru pak, ja kom me dalë të tjumë, e kom dryshu pak. Dhe që refreni me ti njëtë, besoj e din gjithë njerës. Po nuk përdu me bo publike se te kapin. Se jo të mdovë që dy, mas dhe dite. Se me projekte është të mdovë që dy janë të mirë jelë, ashtë pak, të mirë spalë këve. Po shduken. Uki u përkujdes që të ndante më shumë detaje nga visit e ti, kënga ti e re pritë të jetë një bashkëpunim. Qëtë ku, ma mërë me një fillim të janore del një bashkëpunim. Nuk të përmeni vishë me me thonë është femër, që ka, repartiste po, kuptohet. Dije ta një krejtë, që që pelosi surprizë dhe është te për najsë, kam u pritë shumë mirë. Besat, një janar, ma mërë me një. Zdu me thonë kur gjë kërës është e kryme të amanë, po Kongo është e invizume, i shpritë të videoklipe dhe me lansu. 2022-ën po e përmbyll me shumë suksese, por Uki premton shumë edhe për vitin 2023. Premeje mundi me pritë është projekte shumë atë mira, projekte që edhe veshën pak nosh kërë në dëgjën, edhe një sukses shumë të matë. 2023-ën kemë shumë plone, kena shumë koncerte, kena shumë videoklipe, në fakt me koncerte e kena njësë mi bo datat gati, që të shëve që jem të prit me startu. Po kom e pas edhe në fund 2022. Ambicia, vullneti e mbi të gjitha, dashuria e pa fund për muzikën, janë disa nga shtytjet e ti drejt suksesit. Mi rikëthy në studio, me mua sot është Liridon Sadriu, tenor. Mirë se ke arë, Liridon. Falem dhejtë për ftesë, mirë se gjitha. Knatësimet pasë në studio. Gjithashtu imja. Besoj, nuk ke qeni angazhum sot me na i gjirem diçka atë vitit të ri, kena zonë të lirë? Po, sot kam qeni lirë dhe kam pranu me knatësi ftesën. Para emisionit, domthonë, disa ditë për para, i kemi kry disa gjirime, i kemi edhe disa në ditë e arshme dhe i përfundojmë. Apo të zanë gjithmonë që të fund viti i ngarkum këtë mënyrë? Po, normalisht që më në thëmë më shumë se 10 vite, jam i angazhum, në më hosaj përket e gjirime viti 3 në televizionet ndryshme, RTK, Oksigen, televizionin 21, po ta është knatësi për hera parë dhe për mundë që jam pjese të vënishit. Knatësi edhe për neve, me pas për hetë parë në studio. E kuptojmë që është një lodhje e pjesa e gjirimeve, se këti dina që shkojnë gjirimet. Mirë, po ashtë edhe një loj gëzimi në fund, se po vjen një fund vetë, po përmbyllet komplet një vetë edhe, po e përmbyllet një me muzikë, me kongë, me energjitë mirë. Normalisht, gjdo punë që e bën njëri është e lodhshme, por kur i paraprinë asoj punë edhe një vetë i sukseshëm, edhe po e përmbyllet një vetë me shumë sukseset mira, atëherë edhe lodhja disi menagjohet, dyqysh edhe përbalohet, edhe kalohet shpejt. A ke kjo vit i sukses shumë për ty? A ke aj viti që zakonisht thojnë, a kena krejt ka një vit që dojnë, a që kjo ke viti jam? A ke për ty 2022 që ja jo? Normalisht, falë zotit, fillim me vit ka kalu me shëndet plot, edhe normalisht me sukseset ndryshme, saj përket profesionit, po shpresoj, kryesisht mund thëmë që ka qenë vit i sukseshëm për mu. Po shpresoj që 2023-ta, jo vesh për mu, po dhe për gjithë popullatën shqiptare me qenë me shëndet mirë, mas ne i puna që vjen, let vjen.
A çka mundesh me veçu diçka që të ka ndodhur bukur gjatë këtij viti, edhe që s'pe harrohen asnjëherë? Normalisht si vjet nder dhe respekt për mua ka qenë edhe knasi të jem pjesë si solist në koncertin e organizuar në Tiranë për 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Normalisht kur ma kanë dërgu ftesën e kom pranu me shumë knasi, sepse kam pas fatin të jem pjesë edhe si solist në 100 vjetorin e shpallës pavarësisë së Shqipërisë, që është më i koncerti qendror në qytetin e Vlorës, dhe së bashku me filharmoninë, me korin e filharmonisë, ishim pjesë e këtij koncerti për 110 vjetorin dhe kalum ditë të mrekullueshme. Pa dyshim që kjo ka me mbetë gjithmonë memorien tënde, se është ditë historike. Për mua është 2022 që të është që me lanë një pikë e mirë, një shenjë e mirë. Po diçka të ka mbetë ashtu pa e realizue që e ke pas plan? Plan të ashtësaj për këtë zhanërit muzikës që une e praktikoj, është muzika popullore. Kom pasë në plan me bo një album, por që ishin disa rrethona që nuk ma mundësun me bo, por shpresojmë vitin 2023, fillimi vitin 2023 me bo atë album. Po të kjo albumi atë presin vetëm ty, a ki me pasë edhe bashkëpunime me artista tjerë? Jo, këtë album do të bëj vetë, nuk kom planifiku me pasë në i bashkëpunim me artista tjerë, muzikës. Ok. Liridona, po më tregon pak si e kalon kështu një ditë të zakonshme, një 24 orësh pa pas punë ose një diku me performu. Ashtu jashtë muzikës, jashtë punës komplet. Po, jam tip kështu që kam qef me u përkushtu shumë familjes. Falë zotit i kam dy fëmijë, vajzën edhe djalin, dhe jam 24 orë online me ta. Do më thonë, ja, zakonisht vikendëve, se ditëve të punës që jam i nxënur, por vikendëve për kushtim kam vetëm ndaj tyre. Do më thonë, vikendët janë për ta, mirë po, tash diçka jashtë familjes, a takosh me shoqëri ana e sana, apo thjesht? Dal edhe me shoqëri, dal ndoshta mirë edhe me një aktivitet, si krejt. Për shembull. Po, për shembull, aktiviteti që unë kam merak është futboll me lujtë. Edhe pse s'jam ndaj farlejtari kush e di çka, po zdim, kam etash në gjak e kom, kam shumë merak. Kampionatin a e ke përcije? Po, jo në ashtë atë gjdo ndeshje, por disa prej ndeshjeve po e kam përcije. Liridon, muzika thjesht talent apo trashëgim? Talent, edhe normalisht edhe trashëgimi. Nga kosh? Në rrethin e ngushtë familjar e kam trashëgum prej babës, por edhe normalisht edhe prej dajës, se daja ka qenë këngëtar vitet 70-a deri në fillimin e demonstratave, deri kur ka fillu me u prish situata, edhe babi ka qenë në vitet, ashtu mund të them, fund vitet 70-a, 79-80, e ka pas një shoqëri kulturartistike folklorike, që kanë vepru 2 vjetë, edhe ma masnej me prishën e situatës, ma që e dim krejtë se që ka ndodhë në atë ku, ma nuk është marë. Po e kom trashëgimë prej ti edhe prej dajës. A kanë qenë daja dhe babi kjo starti që ta ka ja vullnetin për muzik, apo prej filimet, prej vogël, e ke di qa ke dasht? Normalisht. Prej babit, normalisht edhe prej familjës të ngusht edhe familjës të dajës, kom pas gjithmon për krahje dhe po që që muzika është, kur ta jebë zoti, është gjithë shka kalaj. Normalisht edhe puna e ka rëndësine vetë, po kur ta jebë zoti është shumë letë, edhe me thonë drejtën prej moshës 6 vjeqë, kur kom fillu me kënu, mos që më nalë. Prej atëherë ma s'katë nalën, heqë. A kemi ndu na i herë me undalë, na i mosha, a kemi ndu që kur dënë me përfundu sa i përket kësaj fushë, apo deri sa të kish forcë dhe fuqi? Dej, sa më ka dhënë zotë i jetë me jetu edhe shëndet të mirë, unë kongën e mirë filtë, nuk kom e ndalë asë njëherë. Apo më tregon, ku jenë qëllimet e tua ashtu saj përket muzikës, ku e mendon vetën, si Liridon që kime mbri ashtu atë kulmin e muzikës? Unë kom studiu
Canton, në Prishtinë, e kom kry fakultetin e Kantos në klasën e profesor Ahmet Dërgutit, që është vizë rastin me përshëndet prej studiës e të Venishit. Merak e kom edhe muzikën klasike, po kështu që më flenë, dhe që më thujnë popullor që e në shpirt, gjithmonë e kom dasht muzikën popullore. Edhe menoj me ecë përpara me këtë lloj muzikës. Po në zhanër tjetër, a ke mendu me provu, ose a ke provu të paktën edhe ke thonë që s'jam për ta? Valla, s'po di. Rock, muzikën rock, Liridoni edhe rocku janë dy botat kundërta. Kom provu një herë, një kongë, s'po di, ka qenë një kongë shqipe, diçka Elita Pesa, kom kënu diçka Bibi Poç që të mdukët. Se gjetë e vetë. Ja, më qëfa, jas, nuk, me gjithë respektin për atë, Po, atë stil muzikës është e ka bukurinë dhe po nuk është diçka që ti po s'është që m'flen mu. Absolutisht, edhe sidomos rap e R&B s'janë stile për mua. Muzika popullore, thash klasike në kom studio, kom kry, kom pas mjaft koncerte, shumë edhe paraqitje edhe suksese, po muzika popullore m'flen shpirt. A mendon që përveç mediave duhet edhe vetë këngëtor, artistat e që janë skenë shumati ma vjetër, le të dhejme. A ta me ju jetë një support, një bështetje, një... Normalisht, unë po flasë për vetën time. Kam pas rast të këndoj me disa që për mu jenë super këngëtarë të muzikës popullore. Tu fillu prej të ndjerit i Smet Pejes, këngëtarit tonë fantastik, Ramadan Krasniqit, njësët muqqisit e afrimit edhe me Sinanin. Në më thonë, prejt unë sa kam pa, prejt unë nuk mungën përkraja për talentat ri. Mu më kanë përkra shumë dhe gjithmonë më kanë dhonë komentet mira, edhe kritika kanë ditë me më dhonë, e që unë jëmë shumë falenderus, edhe dëshira jeme është që me ta shumë shpejt me pas, me cilin do prej tyre, me pas një bashkëpunim, pse jo një potpori popullore, ose një kong, një tre, e ishala sa ma shpet në 2023. Hajde, po presim edhe na. Po, mundet me qenë i loj mandeja dhe pjesa e rjetëve sociale, ose shumica këngëtarëve po e promovoj një fanë mjëre vetën për mes rjetëve sociale? Po, është e vërtet, është mo Facebooku, edhe Instagrami mo e kanë botë vetën, edhe kjo është një loj lecimi, po, prapë se prapë, unë menoj që televizioni nuk e zëvënësën kur gjë. Së për të me, televizioni. A televizioni është pasqyra me e mirë për një artist. Jeni pjesë edhe e Filharmonisë Kosovës. Po. Sa angazhem edhe përkushtem kërkohet për i se cilit antarë? Normalisht, unë jëmë pjesë e Filharmonisë Kosovës tashe 15 vite për bohën. Normalisht, angazhem kërkone e punë, sepse nuk është punë e letë. Kërkon përkushtim të madhë, kërkon seriositet të madhë, besa dhe sinceritet. Po, falë Zotit, që më ka dhënë mundësin, jëm aktiv me provat përdiqme, me kolegët e punës edhe kolegët që shfizerasin me përshëndet edhe drejtuste, drejtorin edhe pjesën tjetër të Filharmonisë Kosovës. Normalisht, i ka dhe ja punë, i fështërsit e veta, po ja dalim, po ja dalim me shumë suksese, qyshka po suksese edhe maherët edhe tash Filharmonia Kosovës. Po, qëfar emocione keni gjatë një koncerti, se tash edhim, më karasisë edhe vetë me qenë prezente me ju dëgju, cilat janë ato emocione të ashtë gjatë një koncerti? Normalisht, me kanë pjesë e Filharmonisë Kosovës është edhe privilegjë edhe përgjithësi, mirë po, gjdo koncert e ka rëndësine vetë. Unë thash, jenë përgaditet e tu, një mujë gjysë që na i bojmë për me shfaqë një koncert, edhe normalisht që emocionet jenë. Por, ka fillu tash përvoja të pakten 15 vjeçare me botë vetën, për flasë personalisht për vetën, nuk e kam ma tremën që që kam pasë në fillim, sepse kur kam fillu, koncertet e para, t'ju thëmë drejten, tri pe koncertet e veqej, i pari ka qenë Prizren, qas tremë kom pas, so që
edhe goja dhe fyti mu ka tha krejt, mo nuk ka mujt me kontrolu vetën një periud bukur gjatë kohës aty. Drejt sa shkry koncerti stres maksimal se e disha ku jëm edhe e disha rëndësin që e ka kjo korë. So është kuri profesional i filarmonistë Kosovës. Edhe me nëjshat që krejt publiku tash po më këshyrë mu. Që s'po kënej. Po me kalimin e kohës të fitu përvojen, të fitu për krahjen prej dirigentave të korit, prej drejtuzve, prej kolegve, edhe sot nuk e kam më atë stres. Normalisht gjdo parasitje e korit, edhe kur është akapela veç vetë, edhe kur është në bashkëpunim orkestr, e ka rëndësinë vetë edhe do të me konë shumë i përgatitur edhe shumë serios. Po, sa janë shqiptarët entuziast, ashtu me ju dëgju edhe me ju shiku, e kom vreqen shumicën e koncerteve, ka pas mjaftushëm shikus edhe dëgjus. Po, a mendon që duhet me pas akoma më shumë? Unë mendoj që normalisht gjithë të herë ka njeri dëshirë me po mire ma mirë institucionin e filarmonisë, po unë po shpresoj po këthejhem pa dëshirën tem të politika, menej që politika ka bo pak, më stëm hiqë kur gjo për filarmoninë, se hala filarmonia Kosovës, orkeste dhe kuri nuk e kanë një sal adekuate. Pse po e thëmë këtë, sepse për me qenë audiencë arahat, edhe për me posë audiencë të madhe, du të me posë një sal për shtashme. Ajë ta zonë dhe 800 dhe 1000 vetë. Po ne, edhe venin ku i moj provat, edhe salën koncertale, salën nuk e kemi fare, mirë po dhe vendi punës, ku punojmë ne nuk i plasën kushtet adekuate për mbarvojtën e punës, tamam që është duhet. Po shpresoj që shumë shpejt ka më bo një zgjidhje nëse nuk bohët teatri operës, edhe për pak vite po shpresojmë për një 2-3 vjetë me konë një salë koncertale cila i plasën kapacitetet për me mojt një koncert të mamë që shduhet edhe normalisht në urrit edhe numri i shikuze. Për kundra saj që edhe tash kërkesat gjithë mund njën të ushtu ma shumë e ma shumë për me po filarmonin e Kosovës. Gjdo koncert unë minimumi që i kam po edhe i kam pyt organizatorët me ata që i kanë shqit biletat se sa është numri i tyne në njën e pe koncerteve që i kemi mojt ka disa vite nëse nuk gaboj dikun ka qenë 1800 vetë. Edhe kjo dëgëzën edhe të bënë muni mirë që populata veç ka fillu me u kanalizu sa i përket muzikës njërë fillë, me ditë qka është e mirë edhe qka nuk është e vlefshme për me ndëgju. A ka talenta mjaftushëm cilë të nesër mas nesër munden me qenë pjesë e Filharmonisë Kosovës? Pa tjetër, unë jëmë, si me thonë, të i po gjithë ditë që ka talenta, si prej femrave, si prej meshkojve, por mendoj që edhe atyne do të mjë dhonë një hapsirë, edhe jënë është tu fillu mjë dhonë hapsirë në fakt, po shpresoj që do të bëhet edhe ma mirë dhe ma mirë. Po këto selektimet për me qenë pjesë e Filharmonisë, a jënë shumë është të korrekte tash pra le të themi? S'kisha qujtë tash, pra. Pra ta që e bona në thojza që... Mendoj që janë shumë profesionale. Mendoj që janë shumë profesionale. Sidomos vitet e fundit, 4-5 vitet e fundit, unë nuk di që dikush ka pas në i pak nësin për zhjede se kemi pas. Disa her audicione, kanë pranu antarë 3 filarmonis, nuk kam dëgju për e tjune që ka pas në i pak nësin për zhjede në komisionit. Dhe me thonë, s'mund është qaq letë me... Ja, normalisht do të janë disa kriterit që do të me i plëcu për me qenë pjesë e korit. Êshtë zani, është ledzimi primavista, dhe më honë i shpejt, shumë gjona tjera. Lidëm falemderit për këtë intervist, mirë për para se me përmbyllë krejt, kena me zhvillu një lojë së bashko. Në regull. Edhe bendi gjithmon janë aktiv edhe dëgatëshëm me të ndimu. Loja fillon me një fjali edhe përgjigja që duhet me qenë korekte, i pët vetëm shkonja e parë, ma ndenjë basë shkonja e parë dhe të sekonda i kiko me gjithë ashtë që ajo përgjigja jo. Shtu që besaj jemi okej në këtë pjesa. Okej. Ajde. Le të shojmë pra se cila është pytja e parë. Ska vend më të mirë se sa. Kë hapsir
EP hapsir. Dhe me thonë, janë vende bukura shqiptare, Kosovë që gjinden. K, hapsir, EP hapsir. Kaloja Prizren. No, iki. S'ka vend më të mirë se sa. Erodhës, D hapsir, I B hapsir. Drini Bardh. Është Drini Bardh, po Drini Bardh. Vazhdoj me tjetrën. Pytja është e njëjtë, sh hapsir e g hapsir. S'ka vend më të mirë se sa sh hapsir e g hapsir. Shpela Gadimës. Të shumë ma Shpela Gadimës, po. Okay. Okay. S'ka vend më të mirë se sa g hapsir e r hapsir. Gryka Rugovës. Gryka e Rugovës, e sakt. Ok, s'ka vend më të mirë se sa K hapsir e A hapsir. Kaloja Artanës. Kaloja e Artanës, ok. L hapsir. Lumbardhi. Është Lumbardhi, le të shohem. Liçenate. Ue. Hajde. Ta shpendrojmë pytjen. Zhurma e hapsir më acaron nervat. Fjala fillon me A. Agregati. Nuk besoj që është. A më shumë përgjigje mirë. Alo Armet. Po na kanë tranu që 120 vjetë e sa. Zhurma e hapsir më acaron nervat. Fjala fillon me të. A është telefonit? Telefon, po thot. Telefonit, bravo Bendi, bravo Valdren. Fjala fillon me V. Zhurma e V. Hapsir ma caron nirmat. A ka na ide, Bendi? Veturave. Ajde, vazhdoj me tjetrën. Pytja është e njëjtë, fjala fillon me B. Boris. Boris. Boris, bravo, Valdren! A kemi akoma, po. Zhurma e D hapsir, S hapsir, N hapsir, ma caron nervat. Balasë në svedisht. Asë në svedisht, ta. Ndryshkur. Ndryshkur, a, që është bënë ashtë. Ako akoma? Okej, që kjo është e fundit. Zhurma e të hapsir, të hapsir, në hapsir, ma caron nervat. Trafiku të ngarkuar. Pytje, koza. Sot po mdo këtë kemi të nkollon. Po, këto ofër televizionit. Liridon, shumë falim derit, keme të vërtit knaci. Falim derit juve, që më keni ftu, ishte knaci dhe për mu me qenë pjesë e emisionit juj. Kemi tash knacin edhe me dëgju të performu për neve dhe gjithë shikus të televizionit të vënjë dhe emisionit një natë. Faleminderit shumë. Shmiçana, halet e mi amor.
shmi qan ha Halet e mi e moj Ajo që deshta mu largu Që po t'prez dhe moj Unë du me t'pa me sy Aman kam gjithë ditën moj E që po t'prez dhe moj Se du me t'pa me sy Aman se na Si rakia kur bie për herën e
Faleminderit Liridonit edhe Bendit për këtë performancë kaq të mirë. Pjesë parë erdhi fundi. Mirë, po mos u largoni nga ekranet tuaja sepse do kthehemi me pjesën e dytë të emisionit. Jemi rikthy në pjesën e dytë të emisionit edhe besoj që s'ju kena lonë shumë me prit. Edhe këtë pjesë e filloj me një storje të përgaditur nga Valerina e më pas do kemi tëftua në studio me cilin edhe do e zhvillojmë një loj. Për fond do e përmbyllim me një performancë të Bendit. Ne pa unë bërko, po e shikojmë storjen e më pas do kthemi në studio. Është pikërisht kjo fushë ku ai le çdo gjë përfitore. Është pikërisht ky vend të cilit ai ja ka kushtuar jetën. Është ky top ai me të cilin ka shënuar histori për vite me radh. Talent i pandalshëm, preciz e mbi të gjitha, profesionalist. Të tilla fjale karakterizojnë basketbollistin e Trepçës Drilon Hajrizin. Ta shohësh dashurinë e madhe që ka për basketbollin, me të vërtetë është një gjë shumë e bukur, e sidomos kur ky sport tani vazhdon të jetë pjesë e pandashme e jetës së tij. Unë fillimisht jam kanë këtë jashtë basketbollit, fillimisht jam kanë kom ushtru futbol, edhe kom pas edhe një aktivitet tjetër, si dëshire trendve, do me thonë, jam kanë shkop muzikës. Po pas taj, në të kote artat basketbolit, shoqëria gjithë shkojshin me ushtu basketbol, do më thonë shtetim të rrgjës të mënte me basketbol, shku që vendosa me, edhe përshkak gjatësi që kisha, vendosa me ju bashkan gjithë basketbolit, fillova me basketbol, mas një kohë do më thonë edhe umësit pësun si talent edhe pas taj me punë, angazhim, jo marë të të kanë qenë. Kishte shumë zgjedhje, e besa edhe dilema, por pasioni për basketbolin bëri që ai të jetë zgjedhja e tij përfundimtare. Megjithatë, futbolli për të vazhdon të jetë një dashuri në vete që e praktikon akoma. Me muzikë jo, me muzikë nuk është që dhe kompost fa talenti, po ja që e kom praktikuat zvehet, në fakt. Tërsa futbol e praktikoj ku pas kohë, lujna me shëshni, gjithashtu ka njerë edhe me klub, me e thyjat monotonin, ju dhe në tonë vazhdojnë dujnë edhe futbol. Në një periudhë të jetës, Driloni u gjend para tri profesionesh. Një prej tyre, madje Driloni, ka zgjedhur për hatër të prindërve. Zgjedhja e basketbolit si profesion një të sordë, pa dyshim që ka qenë një surprizë për prindrit e ti. Duke kam pas reagimin e mirë, duke pas parasysh se ne pak sa kom gëni, nuk ju kom të regu fillimisht që jam duke shku në basketbol, edhe nuk kam shku në muzikë një kohë, ndërsa një arsimtari i një shkollës muzike, ka taku primin tim edhe i ka të regu, pa e fillimisht nuk ka dosh me më tengu edhe më ka leju, dhe në moment që unë e poshtë është shumë edhe e vendosa një të regu, kështu që unë e trend e kam pritë edhe keq edhe në basketbol një ku nuk ka nërë vas me më shiku, po kër ka nërë pas një mund të temë në shtani viti, kam po një pej trenerave të minë atë kohë, që ka qenë në nëzënë si tynë, edhe ata kanë të regu që Drilon në dretirë një talent që mundet me ndërë, dhe pjatë të kanë të lu në dretirë në përkrasi gjithmonë, edhe në institute, që merita kryesore tynë është që unë jëmë sërtë. Basketbolisti i përkushtuar, Driloni përveç shpirtit që jep në loj, a i kujdeset edhe për mënyrën e jetesës, që ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe në profesionin e ti. Me të vërtet është nuk është e lehtë, mendoj njerëz mendoj që këtu është rastësi me kanë, po nuk është rastësi, vim punë, vim përkushtim, vim angazhim, vim për kujdesje maksimale, për jetesën tënde, për mirën e jetesës që ti e bën. Mira e jetesës ti me është zakonisht së vitem 2 ditje, në njëzë për momentin tash kone fundit së vitet po zhvillohen në orën 10 e gjithë në njëzë.
Gjatë ditës, do më thonë, jam zakonisht në shtëpi duke pushu. Pas ditës e në orën 7:30 jam me sterilizim për shtëpi. Kthehem të shtëpi, janë gjithashtu jam me njëri familjar. Kam një vajzë, kështu që duhet më kujdes për vajzën e për bashkëshorten. Kështu që është një jetë, në të vërtetë, unë e du këtë mënyrë jetesës, ndoshta edhe pse jam adaptu, mënyrë tjetër nuk mund të adaptohem. Do sa sa i përket ushqimit, mundohem që me hangër ushqime sa më të lehta për shkak të aktiviteteve që shkoj. Dashuria e madhe për këtë sport reflektohet në çdo fjalë, në çdo shprehje trupore. Po, mund të them tri gjërat, një dhe tri gjërat më të rëndësishme tjetër sime është basketbolli. Për ashtem feja, familja, shoqëria dhe basketbolli janë disa gjëra që mu bojnë shumë mirë, edhe keq ka kam, do të thonë, nuk i kisha ndruar me kush. Drilon Hajrizi tash e një kohë luan për ekipin e Trepqës, ekip ky i vendit ku edhe ka lindur. A do të thotë se vendlindja e tij ja ka imponuar që të luaj për të? Kam ndruar shumë ekipe, po sa i përket asaj që se klubi i Trepqës kishë me qenë një organizum, kishë me qenë në atë kohë, do me tonë përflasë në atë kohë në kurun një ndargu, që se kishë me qenë një organizumie, si tani si qështë, është një ndërklubet më të organizu me në ligën tonë. Asë kush nuk e lenë, nuk me ndoj, po ashtu më përflasë dhe përvejtë, nuk i kësha lenë ekipën ku i rritë, edhe ekipën ku, do me tonë, fryman krejtë qytetin, në maqë që fryman me këtë frymë për ashtu se qyteti është një që basketbolin e kanë shumë qëtë dhe jetojnë në basketbolin. Të bërit sport përveç fiziku të mirë kërkon edhe përkushtim psiqik. Fati jo çdoherë është në anën e sportisteve. Lëndimet janë pjesë e lojës e të cilat Driloni tregon që i kalon me shumë sportivitet. Kom pas shumë lëndime. Kom pas shumë lëndime, po ta them drejtë, nuk kam bërë shumë atë forse që si kam qenë. Jam tip që e luftaj, nuk jam tip që tërhekem mbrapa pas një sfide që më vjen për para. Kom pas shumë, i kom pas 3 ose 4 operacione gjatë kësaj periudhe. Po normal që njëri e me ndonë edhe pensionimi, se kom orë dhe laj moment që do të pensionohesh, gjithmonë do të thonë mundone me pregadit vetën, që ka më orë dhe moment, do është me pritë edhe atë moment, qka do që ndodhë, do të me pritë me sportivitet dhe me, do më thonë, sa më mirë që mësë me talë kesh dhe mësë me përjetu kesh atë moment. Një jetë me basketbolin, por a e me ndonë pjesë të jetës këtë sport edhe pas pensionimit të ti, Driloni? Normal, unë si basketbolist edhe një njëri që ja kom përkushtu basketbolin, normal që nuk mundem me largu për basketbolin. Ajo është një për sene, ma të qia që ose une kësha me pretendu që mundem me largu, se këtu edhe jam rritë edhe tash nga dole dhe për plakën të. Po, nuk kësha posë dështirë t'jem pjesë e shtatit teknikë, në tonë trenerave, nuk është një profesion cilën e përqej. Ndërsa, saj përket basketbolet, unë mendoj që do t'jem gjithmonë basketbol, do t'mundohem të kontribuoj me aqë mundësi dhe forë të në të takim të apë. Në gjdo driblim, në gjdo gjuajtje, entuziasmi Drilonit është si kurse të luaj lojën e parë. Jemi rikthy në studio, me mua është një ish basketbolist i cili nga ka po krenuar shumë herë, edhe i cili tash është ai personi që po vazhdon me umirë me gjeneratat e reja edhe që gjeneratat e reja me nabu krenar njëve. Me mua në studio është Edmond Azemi, mirë se ke ardhë. Mirë se gjë, falemderit për ftesë. Knaqësimet pas në studio. Falemderit. Sukseset e tua gjithmonë na kanë prirë edhe tash besoj po janë edhe një farë mbështetje, një pikë synim që me vazhdu edhe rinia në atë mënyrë. Po, sukseset normal që lidhen edhe me unë e thonë një disiplinë sportive që kom posë gjithë karierës time dhe nuk ka qenë edhe vendimi i letë për me lonë basketbolin, se kom lonë vitin e kaluar, për thjeshtë kom doshtë ato gjeneratët e reja me so ka mujtë me më përcjel, me përfitu për asoj, so vite kom lonë, so më kanë shiku, me përfitu diçka për asoj, edhe thjeshtë me alëshu rrugën, që kjo ka qenë qëlimi im, dhe normal që qëlimi im është që atë përvojnë që kom fitu
shumë vjeçare me për klube të ndryshme, po mendoj Kosovë që isha pjesë vetëm i KBS Sigar Prishtinës. Thjesht me me kalu të fëmijët të tretë që kanë qef më mirë me basketbol. Edmond, sa ke vështirë kjo shkëputja? Po, emocionalisht dhe me thonë kanë qenë pasësërisht kur e komandon deklaratën që dhe të largona për basketbolit, ka qenë te për eronë për mu, sepse gjithë me thonë gjithë jetën time sportive e komandon basketbol, se si që tash fillim jetë e sportistit është shumë eronë, sepse ka shumë sakrifica dhe por unë e kom një far aspekti jom gëzu, një far aspekti nuk jom gëzu, sepse jom gëzu për shkak që në karierën time kom fitu gjithë shka që kom ujtë me fitu në pjesën edhe individuale, në pjesën kolektive si në ekip, me ekip, por në tjetër pjesë që duhet me lonë basketbolin, duhet me lonë Sigar Prishtinës se unë isha edhe kapiteni i skuadrës dhe prapë se prapë është ajo dëshira me lutje edhe që tash kur isha edhe drejtori general i klubit, kur e kom përcjell lojtë Balkan Ligës edhe Ligën e Kosovës, thjesht shtyn edhe ajo emocionet prapë me hinë lojtë, dhe me thonë është kom përjetu te për shtirë. A është e vërtet kjo që zakonisht e themi në fund shpërblehet puna? A shpërblehet puna me të vërtet në fund? Nuk e thëm me baza materiale, po kështu tek suksesi? Po, normal që puna shpërblehet nëse e karitat qëllime që ke pos kur ke fillu me jutë, kur ke fillu me më mirë me basketbol, se unë e kom pos gjithë më një qëllim për se thashën fillim se pas luftës na kurs kemi mujtë me morë pjesën në gorët të ndërkomtare, si klub, si përfacusa, dhe gjithë më në kom lutë Zotit, është shola një ditë pranohemi dhe i përfacojmë klubit dhe përfacojmë shtetin arë ndërkomtare, edhe jo, do me thonë, dëshira mu ka plëcu, plus me qenë letori ma i mirë, edhe jo, dëshira mu ka plëcu, me qenë kampion mu ka plëcu, do me thonë, normal që gjdo puna individuale, po thonë, sepse për me mëri suksese, do është edhe individualisht me të punu, jo veç kolektivisht, jashtë kolektivit, dhe në ma që në fund shpërblehet. Sa është shkurt kjo karriera e një sportistit? Po, karriera një sportistit kretë në vorët prej disiplinës. Normal që unë e gjithmonë e kom posë disiplinë në si basketbolist, sepse duesh me ditë nëse kishtë tërvitje në ora 10, se na kemi po zakonisht tërvitje 2 hëndite, duesh më quë herë, duesh me ongër më nxez, mu pregadit për tërvitje, pasi që kthesh për tërvitjes, ke posë ororin caktumë, so duesh me ongër dreken, duesh pushimi, prapë kemi posë mas ditës tërvitje, dhe plus mësime që normal që zbome në shkollu edhe fakultetin, se unë e kom kryu edhe masterin, e kom qashë përdu me registru e doktoraturën, dhe në kretja në të senet që duesh me posë një farë orori që për me mujtë me mëri të gjithë të senet, se stërvitjet e në kogjët të shtira nëse po do me mëri sukses. Kjo disiplin që kërkohet, a ka qenë, le të themi, e lejume se tashti kjo varet pak edhe po mduket prej sportistit, me qenë edhe pjesë e jetës natës, se edhim që disiplina kërkon jo alkoholin e këto gjana që jeta e natës i ka? Po. Pa, shiko, si disiplina të shtynë, do me thonë, kure ki një disiplinë jetën sportive, shumë ma letë, do me thonë, që me karriere jute me zgjotë, për shemë, unë e kom kry karriere si 41 vjeqarë. Ende kom ujtë me shty, do me thonë, se fizikisht jëmë, nuk e kom posë asë njëherë në lindime, nuk kom pi cigare, alkohol, nuk kom dollë shumë, do me thonë, natës në për diskoteka, se nuk do me thonë që vorët edhe prej, në falë se harova me përmend, vorët edhe prej edukimit familjor, posë qërësh do me thonë se unë e kom posë prind që më ka eduku në mënyrë më ndryshe dhe thjeshtë më ka shty, më ka dhonë një farë përkrohje për me mujtë me mri këto suksese, se kur nuk e ki përkrohje për prindve dhe nërma që është shumë ashtirë posë qërësh për të atritë.
Po, atë ka mungu diçka gjatë kohës që je marrë vazhdimisht me sport, me basket, atë ka mungu diçka që ke dosh me bo, jar, e po, në fakt e kesh ke disiplina asta ka leju shumë? Pa, shiko, normal që trit në rinia, do me thonë, shumë kanë qef me dalë, është duhet me shfrytzu, që thonë, duhet me shfrytzu jetën, apo vëtën se... Kuri e ri, do të mu knaq, do të me shiu gjithçka, do të me provu gjithçka, do të une nuk e kum provu gjithçka në jetën teme, si kur më ka një ri. Unë edhe unë e kum dalë, por e kum po shoqnin e zgjedhur, do me thonë, 3-4 shoqe e kum dalë me ta, nuk kum dalë me gjithkona, po tonë, thjeshtë, thjesht, do me thonë, që nuk është letë, nuk është letë, do me thonë, që me dollë, me pi, apo upton me pos një farë karierën sukses, me besa që kjo nuk është shumë shtirë. Shumë shtirë me marë, plus, do me thonë, që është edhe shkollimi pyti, apo upton. Posa qërisht, me regjistru fakultetin, jo mësime, jo problem është. Qëka i duhet një sportisti për me pas një karierë të bëjshme? Pa sportisti pare duhet më konë shumë i motivuar. Si i ri duhet me ditë, unë e thashë në fillim, duhet me pas një qëlim një. Si për shembol, do të rritë kanë qëtë më konë stomatolog, dikush kirurg, dikush nëjë femër ko qëtë më konë gjinekologe, dikush jurist, avokat, apo profesionet të ndryshme. Dosh me posë qëlimit, qka përdo me mërime ato. Do me thonë, nuk është veç me fillu ushtrimet si, dikush fillon si 6 veqore dhe milion tani mas 6 vjetë, 7 vjetë. Është humbje kohë e ka njërë edhe për print, edhe humbje kohë edhe për dzënsin, që thonë më në dzënsë. Do me posë përkrohje për printve që është shumë e rëndësi, motivë, kushtet e mira punës, na ma e rësë kemi posë kushtet e mira punës, e vërtet, se pas luftës unë alke rrima, kona 12 një, po më duke këtë vërë tonë tani. Se tash ja ka njësë, po prapë e kemi posë motiv me ushtru, kemi fillu ushtrimet në palotin e rrisë, të manë kur kemi dosh me filloj kë ushtrimet 5 minutë, mas 5 minutë në rrima, na e kemi ato teshtë që shemi konveshu, kemi vrapu deri të fakultetit edukatës fizike, dhe kemi vazhdu stërvitja, po optonë se u konë dome me lodgja, po këpëtën. Do me ndosh me posë një motive shtesë që ka po do me bo, po këpëtën, që kjo është për mu me rëndësi. Motivi edhe dashnia. Dashnia, motivi, përkrohja, do me thonë, shumë preprimve do me posë, edukimi edhe edukimi. Edmond, ti ja ke kushtu komplet karjerën Prishtinës. Po. Që ka të thotë Prishtina për ty? Prishtina për mu, Prishtina për mu, zhqka, po këpëtën, unë thjeshtë edhe thashtë shumë intervjistës se unë jetën i kësha dhonë për Prishtinën, sepse gjithë jetën këm kalu këto, këm fitu gjithë që kam me Prishtinën. Thjeshtë, unë ma shumë këm kalu kohën me letarë se këm kalu me familjen time, dhe me thonë, Prishtina për mu ka qenë si familja, këpëtan se dyja dite me ushtru, non stop me letarë të urtime, zbavitjet, lojrat, senet nështë që se kemi po këtu e kemi po jashtë, do me thonë është, jem të folë për Prishtinën, apo është për mu është Prishtinën gjithçka në jetën teme. Do me thonë, se une tonë gjithë karierës teme këmë përshkushu Prishtinën edhe kur se këmë lëmë Prishtinën. Po se që ishë në këmë lëmë Prishtinën për shkak pliseve, sepse ata, si që thashe dhe gjithë, ata ishin letore ju një gjashtë, ata mu individualisht më ka shty me fitu këto mirë njohit individuale, por posa qërisht edhe më ka shty me dhonë shumë a shumë për vetës, edhe me gjdo fitore me dediku atyne, me dediku edhe njerëzve që e dojnë Prishtinë, dhe me thonë Prishtina për mu gjithka. Edhe Prishtina është më krenuar me ty edhe krejt, jo veç Prishtina, po krejt Kosova. Po, falim dirit. Apo më të regënë se zakonisht kena dëgju shumë për dalaveret në për këto sportet. Basketi, a ka në i farë dalaveri që bëhet? Në cilin aspekt për shembol dalaveri? Po, tash në shumë aspekt, e saj përket klubet? Ma, shiko. Gjithë ka, do me thonë, edhe si shëqeni edhim politiko dalavere, sportko dalavere, normal që najmi pak popullë
me thonë një far aspekti gjelos, apo opton, për memria, do me thonë ato sukseset, me sukseset kolektive, normal që duhet më zhdu kjo gjelozia dhe duhet me përkrof njëni tjetër, me shty njëni tjetër, njën të folio dhe për shtetet tjera që kemi fqin që ata e shty njëni tjetër, e ndimojnë edhe për këtë arsye kanë edhe sukseses, edhe si përfasuse, edhe si në klube. Na jemi pak, besoj që na jemi orientu ma shumë për sportit individual ose për sportit kolektive, sepse gjithë kush ko që vetën me po në, që e ma i miri, që s'ko kërkush si une, por besoj që kjo është gabimi shumë i madha, po pëtëm për shërqenin tonë. Që thash, që shkohë dalaverën politik, kohë dhe dalaverën sport. Kohë dhe gjithka, gjithka kohë. Po sportistat e ri, sa po janë disciplinum, tash me buat krahasimin, kur ju keni fillu me umarë me basket dhe për kushtimin që ja ke dhonë basketit, po. Tash sa po janë disciplinum edhe dëgjushëm sportistat e ri? Po shiko, tash edhe ju e keni vrejt nështë që edhe dinamika jetës nuk është si marë që shka qenë, si tash është dinamika me telefonat, me kompjutera, me shumë senet tjera, me thonë se teknologji, po, falë, se shprej, shkurt që thëti me teknologji, ma herët, nësë kemi pas telefona, po menoj, për telefon në shpi, se kemi komuniku, do me thonë, ose u duf me shku prej logjës, logjë me thi një shok, apo do me dolë, ja, shta, i ka thonë, jo, ta në ti u duf më këthy, apo u tonë, që ta shokret më ndrysh, apo u tonë. Normal që edhe kjo teknologjia ka ndryshu, do me thonë pak edhe menduarit të shoqërisë tonë, po shoqërisë shmive, sepse fmit janë shumë, nuk janë shumë aktiv që shdo të më konë, janë shumë pasiv, që normal edhe mu shumë pengon. Po fillo edhe prej, se une edhe konë dy fmi, po fillo edhe prej fmit të mi, do me thonë që kure kanë kohën e lirë, ata kalojnë, do me thonë, përdorin telefonat shumë, dhe thjesht telefoni shpërlon trunin, po unë që shpërlon bën shpërlimin e trunit, edhe tani është mu thjesht më pengon, se unë nuk e kom kalu në këtë periudhë, që është periudhë jetës kur më koni vogël, unë kam shumë aktiv se mirësha me disë sporti, jo vetëm basketbolli. Do me thonë kom ushtru karate, kom ushtru futbol, edhe fund basketbolli, apo kupton. Besoj që fëmijëve duhet më dhon mundësi me ushtru disë sportet për me qenë so më aktiv. Thjesht me haru pak telefonin, me ledzu so ma shumë dhe normal që nëse bëtë këndryshim është këtë më ndryshe. Kosova shquhet kështu për sportista, e ceke edhe vetë që ma shumë për sportista tek sportet individuale. Mirë po saj përket basketit, a ka të ri që në një të ardhme kanë me nabu shumë krenar? Po, shë që? Unë e gjithmonë e këmë thonë që shumë, jo veç që Sigar Prishtina, do me thonë, të gjitha klubet në Kosovë e ka bërë shumë gabime, sepse nuk kemi ponu me trit, nuk kemi ponu posa qërish me akademinë e basketbolit të klubeve, sepse si po ponojnë edhe klubet jashtë Kosovës. Kosova ka talente. Kosova ka talentës, por kushtet ku ushtrojnë, do me thonë, fëmija janë, nuk je plëtsojnë, do me thonë, kriteret për mu bo diçka shumë ma mirë. Do me pas parashy se shini dalimin, s'foli veç për basketbol, foli edhe për futbol, ushtron këtu, apo kupton, ushtron nështë 2-3 muj, 4 muj, 1 vjet, 2 vjet, edhe shkon me jetu jashtë Kosovës, apo kupton, kur e shemas 2 vjet, aj, kur vjen aj fëmija, nuk e nxedë, do me thonë, është kretë më ndryshe, do me thonë, se të na me ushtru, për shambull, këtu 1 vjet, nështë atje më rrim për 3 muj, apo kupton. Këtu është ka njëherë, me thonë, do të me posë kushe shumë atë mira për me mujtë me zhvillu aftësit motorike fëmijëse dhe normal për me ishti kry fëmijëve, po kupton që sporti është thjesht një drejtim për të mirë tyne, po kupton, jo për keq tyne, për me mujtë edhe ata normal në fund edhe materialisht me përfitu, po kupton, edhe normal që nëse kanë qefë edhe me ljudi ka jashtë edhe me provu vetëm se jo. E që i ka edhe në fillim që je një fëtyrë publike që të njojnë krejtë, shkako edhe i karjerës të ande, edhe gjithë
atyre fitoreve që ke korë. Atë ka ndodhë kështë gjatë rrugës me të ndojlë njerës, sidomos djente dhe me të thonë, apo më tregëm bre, qështë ja ke bo qëto, qështë duna mi abo këto, saj përket sportit gjithmonë me Mark Shila? Po, e vërtet, se unë jam njeri shumë i thjeshtë, apo të nuk jam njeri mendje madhe edhe kur dal me familjen time me shëti, shumë njerëz më dalin edhe për qef më dalin edhe në Prishtinë edhe flasin me mu, në nalë në ka njerë bo nervoz dhe me thamë, pse bre, që shpo nalë zdo 20 metra, apo këpëto një fa njerëz dhe thash, shiko, thash, unë gjithmonë i thamë se ata njerëz thjesht më arrit më kam për cjel edhe noshta ishin edhe nervoz, kanë gjithë senet, noshta janë re për shkak meje, për shkak Prishtinës, apo këpëto në nështë e kanë dëshku vetën, apo këpëton që e kanë posë përkrahje, edhe normal që gjithë më nune duhet me mundole me falë me njëri. Normal që edhe posë që rishë kur isha edhe në fazën stërvitore, po menoj, kur e kom përcjel të rritë, që shushtrojnë, unë edhe vetë kom shku edhe kom të regu, shikot ashtu e të bëgë vëbem, apo këpëton duhesh mundole, nuk bo që shtu, apo optonë se kretë vore thmija që shë e merë informata në fillim. Që shë e merë informata në fillim, tani ato ma vonë, kome për cilë ato informata edhe ma vonë, kur botë seleksionimi në kategorinë në matë matë nëjtë, apo optonë. Para se me përbyllë bisedën tonë, po du me të pytë gjatë karierës tonë, dhe si sportist, a ke pas naj ko, ose një diqka që të ka shgënyu naj herë? Në shiko, shgënyime ko gjithë ka, apo optonë. Ta është si sportist, po menon a jetën private. Si sportist, karirën të ande si sportist. Jo, shgënjim nuk e këm posë. Këni herë adin, shgënje është kur e din që e meriton diçka ma mirë edhe nuk të mundësot ajo, apo këpëtan. Ajo shgënjim ma i madhë. Ose kur, si që tojmë na, apo këpëtan, po menoj une se ki shumë njerës që po mendon që përkrohin, apo optonë, po mendon që kom e të bënd të mirë në fund, edhe në fund nuk boj mirë, dhe me thonë të këthejnë më të keqë. Ajo është gënjim maj madhë që egziston. Besoj që mesajë jojmë është shumë i kuptushë. Falim derit për këtë mesajë, se e ke përmbyllë shumë mirë. Po. Edmond, para se me përmbyllë krejtë komplet bisedën tona, në fund e kena një loj që zakonisht e zhvillojna me musafir të dytë. Unë e deshta para se me më thonë diçka. Apo optonë se kur ke biseda, më falë të kërkoj folje që për dërprej. Jo, për të lutëm. Se kur ke biseda për tritë, se unë e kom do me thonë dy projekte që do të realizesh së më shpejt. Një projekte shumë i madhë dhe jam të pënu me do shokë që e kom shoqëni do me thonë që të madhe. Edhe një projekt është maj vogël, po menoj që do t'i hopi edhe këtë akademin e basketbolit, që do t'i përkushtoj gjithë atë përvojën time që kum posë si basketbolist, që kum kalu, që kum shumë trenera që kum dru, gjithë ato që kum su, do t'me kalu të fmit, besoj që fmija jone meritojnë me posë një akademin profesionale, që ku do të mësojnë prej kategorisë të vegjel, prej moshës 6-7 vjeqë, deri të mosha 18 vjeqore, ku do të kryon, do me thonë, një akademi shumë mirë profesionale, ku ka më konë edhe akademia edhe edukimit, që është shumë e rëndësi. Dhe besoj që do të jetë një akademi që s'ko kërkush në Kosovë, ku fëmija do të mësojnë gjithë qka qka është jo veqë në basketbol, por edhe që është do të mësil si sportist, që është do të mësil jashtë salës, që është do të mësil në jetë, që është do të më ushqu, kredo me thonë një disiplinë një sportistit që është shumë e rëndësi për shoqërinë tone. Po së qërishë më pëmdhime të fëmijë, të më tonë që ka njerës, po thomë nësë nga kemi shumë talenta, por shumë a shumë do të me përshkushtu fëmijëve rëndësi. Ma sakt, këto projekte do të fillojnë nga viti 2023, apo? Po, bashkë ma marë fjolin për gojë, se po, projekte unë e më të pënu, do me thonë në këtë projekte të parën që akademia do të hopët besoj në fillim të 2023-ës, dhe iftoj të gjithë mi që janë interesu, unë e prapë se prapë do t'i
edhe juve do t'i informoj kur do të bëhet hapja e shkollës, edhe t'i ftoj të gjithë ata fëmijë talenta që kanë qef më mirë me sport, që kanë qef me kuptu që ka o sport, le të vinë edhe të regjistrohen. I ftojmë edhe ne krejt të rritë, sepse kjo është një mundësi shumë e mirë, edhe sidomos të edit prej ankesave të shumë të asaj përket sportit që ka në Kosovë, kjo me të vërtet është një diçka që ka me ndiku gjithmonë të ardhmen e tyre, kështu që dë gjoni se pas kaluaj me të mira. Po, normal, se jemi të punu në aspektin, do me thonë se që thash fillim që kushtet për fëmi duhet më konë shumë të mira, jemi besoj që edhe komuna e Prishtinës do të më përkrohin se fillim do të kemi palestrat të shkollave ku do të ushtrojmë, dhe në fond do të shofim më vonë, do me thonë, për atë projektin e madhë që do të realizë. Faleminderit shumë, Edmond. Faleminderit e për te. Është një leja shpërbluse që më the se... A loja? Loja, jo, nuk është loja shpërbluse. A, okej, ja, me shpërblime unë e ku që... Loja është me butona, dhe me thonë 5 sekonda i ki kod, 3 fjallë me i thonë, bëhas pytjes që të bëj, dhe të shojmë sa i shpejtje se në kosha a këgja, ta të shojmë përgjigje. Ta shofim, ajde, ku janë ato butonat? Ta shpo kalojmë të këndi lojës. Jemi të këndi lojës me Edmondin, le të shojmë sa shpejt nga përgjigjet 5 minuta, 3 fjallë, pytja e parë është, si ku e zë kombo. Tre basketbolistat më të mirë, përgjithsi, jo vetëm shqiptarë. Michael Jordan, Kobe Bryant, Kevin Durant. Okej. Tre basketbolistat më të famshëm që i ke taku, përveç vetës. Okej. Yao Ming, Giriçek, Planiç. Okej, sekundat e fundit. Tri shpreje që shumë rall i përdorë. Shorje. Po më duket. Nështë. Tri gjëra që mund është me i bonë borë. Dardalecin, skimin edhe... Po, bashkë më gjithë me topa. Okej, në regullë është. Kështjel. Thuaj tri pije të ngrota. Qaj të nxet, qokoloda e nxet dhe... Vena e nxet. Tri mnyra që e thërret dikë kur ja harron emrin. Ej, ti, shok. Tri fjallë të arsyshme që mundesh me i përdorë kur je nervoz. O, bre. Haj, koku. Ja, hajdu bo, hajdu. Thuaj tri gjëra që mundesh me i regulu. Që regulohen? Që regulohen? Oke, aje, kekeri, këmisha, pantola. Tri dëshira që do i keshe nëse e gjenë një lampë të Aladinit. Shëndeti, dashuria dhe lumëtëria. Sa mirë, ma të mirat. Thuaj tre persona që i kishe rok me top basketit. E tjerë, e tjerë. Thuaj tri fast food të preferuar, a ushqimet shpejta. McDonald's, KFC, Big Burger. Edhe e fundit, thuaj tre gjëra që je me fat që i ke. Si stash, shëndet, dashori edhe lumëtëri. Faleminderit shumë, Edmond. Keni gushtue. Faleminderit edhe për ju. Faleminderit shumë. Atëherë është koha me dëgju këngën e bendit, po më duket është kënga mos u kthe, mirë po na kena me u kthy prapë me përmbyll emisionin. Shkot se zemrat jetë që të vret. Mosu
Ne u rikthim studio dhe pse konga ke mos u kthe, e unë u riktheva me ju thonë natën e mirë krejt juve që keni qëndru me neve, do takohemi përsëri herën tjetër nga unë mirëmbeqe.